Për të katër personat? Jo, për zotin Piro, detyrim paraqitje, sepse është ismur, në fakt, dhe është qesharake, dhe po ta shikoni, e gjitha është që të mos kandidoj Erisa Gjigjo, e bia e ti, të mos kandidoj Monika, të mos kandidoj Ilir Meta, etjera, etjera. Kështu që nuk kishim në një shpresë që mund kishë ndryshim, është ajo që unë thash pak më përpara, drejtësia e kastruar. Normal që e vështirë është për gjyqtarët që të dalin kundër vendimit të prokurorisë, sepse ju e dini shumë mirë që prokuroria, si që intimidon njerëzit, do vituaj do intimidoj dhe gjyqtarët. Kështu që nuk është të kishim në një shpresë, po të paktën nxorëm ato që kishim për t'ua thonë, a tham në sy edhe se ngrishin do të kokën.